Pra konkretisht zoti deputet që mes munges kohe, shkarkimi ose pezullimi I tij parandalus për 3 muaj është bërë në bazë të, thash edhe një herë, shkeljeve të shumta të procedurave disiplinore, të cilat I ka pas kuadër detyrave dhe përgjegjësive të veta. Konkretisht, shkelje detyrave të punës të dhëna nga kryeshefi ekzekutiv. 1. 2. Shkelje ligjit për shërbimit civil. Neni gjatë 7 paragrafi 1.2, nën paragrafi 1.2.1, neni gjatë 9 1.3 dhe paragrafi 2. Shkelje kodit të mirësjelljes dhe rregullores për procedura disiplinore 01/2006, neni 10 dhe neni 12. Shkelje në përdorimin e vetyrave zyrtare të konstatuara me 19 nëntor 2013, 2 dhjetor 2013, 14 dhjetor 2013. Ankesat nga zyrtarët e AKPM nën 5, ankesat e shumta gojore, ankesa datës 15 janar, vendimet e bordit të ankesave lidhur me anulimin e vendimeve arbitrare të ushtruesit të detyrës kryespektorit, vretja me shkrim me datës 16 nëntor nga kryeshefi ekzekutiv, peticionet për largimin e tij nga AKPM të vitit 2013 dhe vitit 2014 të nënshkruara nga 30 zyrtar të AKPM. Gjithashtu edhe vretje dhe pezullimi 3 mujor I vitit 2013. Pra, mendoj që ka pas fakte dhe argumente të shumta që ky vendim të merret nga ushtruesi I detyrës së kryeshefit ekzekutiv të AKPM.